Bluza përpara ju rri pak më lart se sa mbrapa. Ka një, ka tu ke kjo pjesa këtu. E të rështy, po të rritin e bëj para këtë pjesë këtu. Kthehni ke kokën, ke kokën, e bravo dolet. Dolet disa të bukur. Atëre, kolegi dashur, më nderuar. Unë isha pro protestat që bën Dibranët këtu në Tiranë, të zonës së Maqedonisë Dibranët shqiptar. Për projektin e lumit radika, i cili do ndalonte për derdhin e drinit të etjetë, po Maqedonës. U quan dhe mirë bën. Ka një moment që duhet të ndalen pak. Në lumen që kemi ne, që nuk janë pak, janë pa fund dhe pa fund, pa fund. Ndosha pas këtyre pamjeve, unë do t'jem kryesori me Sazan Gurin, Gjemal Madhën e shumë ambientalistë të tjerë, që të zhvillojmë dhe ne një protestë alla shqiptare, brenda kufive tanë, për dëmtimet që u bëhet lumeve. Urdhëro, më fali ke parë protestë. Nuk e beson që janë dëmtuar lumen tan? Më fal. Ti mund të bësh protestë urdhëro. Se Allah shqiptare dhe ti çajën protestat Allah shqiptare? Po. E di që janë me thyrje xhamash edhe ashtu, me ashtu, përgjysje pushtetit. Ashtu i dua, sepse më dhëm ambienti. Do të rritë fëmijët tan. Çu çu. Ne e kalum me ëngrën atë. Po i blej? Makin po. Ti apo dhe lum tash. Ja ka lera. Lumi dhe dum pastër. Siç ka gjen lumi pastër. Ndijeni pak domethën për shkrimin e gjithë kësaj hapin e parë më sakt. Ndijeni pak. Këto kanë 10 ditë afat për t'i zhvendosur dhe për t'i shpëntuar vetë të impjante dhe në të kundër do të ndërhyjmë me inukun, bashkë me inukun për të prishur të gjithë impjantin. Masakra mjedisore e cila vazhdon të gërryje lumenjt nuk ka kursyer asnjë prej tyre. Mira hektar tokë po trete dhe duket se procesi gërryjes së lumenjve nuk ka të ndalur. Në vitin 2010, Ministria e Mjedisit kërkoi pezullimin e të gjitha lejeve të shfrytëzimit të lumenjve për inerte. Por viti 2010 kaloi dhe viti 2011 filloi me përmbytjet në Shkodër dhe në Lezhë, pasojat e të cilave i pam të gjithë. Qoftë nga natyra, apo akoma më tepër nga dora njerëzore, lumenjt u hakmorën për ato çfarë u bën. Ky fenomen i hidhur në Shqipërinë tonë të pasur me burime ujore, duket se do të vazhdoj dhe do të sjellë pasoja akoma më të rënda ekologjike, për aq kohë sa lumenjt tanë masakrohen çdo ditë. Dhe po të vazhdoj kështu ky program i natyrës, neve do të shkulim i fare. Rizikohet jeta jonë njerë, flem rrim më shumë pa gjumë sa me gjumë. Familjen tonë neve këtë jemi, kur bire u shumë tu, tu vim të këtë apë dhe unë rrim e andra se ndurës të këtë jemi dhe të këtë qeshu. Ndjes, dhe më thamë me asë nga drejtë. Thank you.
Nga kaq pa fund, po i bën kaq. Pa fund gërryrja, erozionin që shkaktohet. Domethënë është për llogaritur që gjithë erozionin që ka shkaktuar Lument në këto vite të paktën pas 90-s është e barabartë me tokën ose hapësirën në hektar për të kompensuar gjithë ishpronarët. E ka morë, ka çu detin në lum. Çfarë bën bota për 1 milion vjet që zhduket dinozaurët? E bëjmë ne shqiptarët për 24 vjet. Bukur. Dileni pak Xhemal Mato, sepse të folura nga unë këto fjali, këto krahasime thonë, "A më sa mi më ku merr vesh ti?" Xhemal Mato është qeshi ambientort. Ndigjeni se shtot vet ai. Ndigjeni pak. Ti heqesh lument ose ti shkatrosh lument një vendi, është sabotimi më i madh që i bën tër popullsisë dhe ekonomisë së një vendi. Bota nuk i lejon të marrësh inerte nga lumi. Mendoni çka katastrofe bëhet tash, këtu merren inerte. Mendoni se ç'mund të ndodh me fushat rrotull me lumin. Lumi gjithmonë ka fituar nga detin, bregdetin ton, dhe tër ato fusha mizoqeje këtu janë prej miliona vjetësh të krijuar pikërisht nga këta lumej. Tashi deti po fiton mi lumin dhe ne tashi po mbasim toka. Natyrisht bregdeti, turizmi do ketë, biodiversiteti tashmë nuk diskutohet më, të diskutojmë ne që po na mbasin llojet e peshqve në lumeje, po na mbasin ca bime, ca kafsh, ndërkohë që biodiversiteti i lumejve është nga më të pasurit në një vend. Ne kemi bim dhe kafsh në lumej që janë të ralla jo vetëm për vendin tonë, por edhe për Evropën. Shumë shpejt do të nisë pale ky shpallja e emergjencës mjedisore, konsiston dhe në fillimin e rehabilitimit të shteteve të lumeve. Në respektim të ligjit kemi kërkuar të bllokojmë një numër jo të madh do thoja të aktiviteteve që ushtrojnë në aktivitetet në shtetet e lumeve. Në Ministria e Mjedisit ka dhënë një leje mjedisore jo për shfrytëzimin e shtratit lumit, por në fakt impianti është i montuar 50 metra afër shtratit lumit dhe silon para përdorit po inertet e shtratit lumit. Kjo është një gjë të cilën ne duhet ta studiojmë se nuk kërkojmë pra të bëjmë dhe gjëra thjesht ideja të penalizojmë bizneset. Bizneset nuk mund të qëndrojnë më në atë distancë afër shtratit lumit.